Një qytetar ka hyrë me veturën e tij në pjesën ku ndalohej përdorimi i makinave, sikurse dhe shihet nga pamjet e drejtpërdrejta, në momentin që personi me makinë është futur në shesh dhe ka vijuar të bëjë manovra të rrezikshme, kur i është kërkuar nga qytetarët që të ndaloj, ai ka vazhduar të bëjë rrotullime me mjetin e tij, ndërsa në atë moment një qytetar i është futur nga dritarja dhe mendimin e qytetarëve të tjerë e kanë nxjerrë nga makina me dhunë. Pra këto janë pamjet e drejtpërdrejta të makinës, e cila si pasojë e manovrave që ka bërë në sheshin Skënderbeu, pra një shesh ku ashtu siç mund ta dini, ndalohet ngasja e makinave nga se është i destinuar vetëm për qytetar. Qytetari nuk dihet për çfarë arsye ka bërë këtë manovër, mbase mund të ketë lidhje me gjithë procesin zgjedhor, por ajo që dihet është se tashmë personi që ka ngarë këtë veturë është përcjellur në stacionin e policisë dhe mbase nga atje do të mund të gjatë ditës kemi detaje të tjera se cili ka qenë qëllimi i qytetarit që ka bërë këto lëvizje të rrezikshme në sheshin Skënderbeu në Tiranë.